Një biznesmen nga veriu i Kosovës, i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, po vazhdon të zgjeroj biznesin e tij në Serbi. Bëhet fjalë për Zvonko Veselinovicin. Ai është ish partner i biznesi Milan Radojčićit, i cili ka marrë përgjegjësinë për organizimin e sulmit të armatosur në Banjsk në vitin 2023. Që të dy janë në listën e zezë amerikane për akuza që lidhen me krim të organizuar dhe korupcion. Por në Serbi, kompanitë e lidhura me Veselinovicin vazhdojnë të marrin leje dhe punë që lidhen me institucionet shtetërore. Shërbimi i Ballkanit i Radios Evropa e Lirë ka gjetur se në zonën e Sjenicës, pranë autostradës së planifikuar Serbi-Mali-Zi, kompani kryesisht në pronësi të Veselinovicit kanë marrë leje për shfrytëzimin e gurit gëlqeror. Ky gur përdoret për ndërtimin e rrugëve. Kompanitë e tij kanë marrë edhe leje për kërkime gjeologjike në 2 lokacione të tjera, me qëllim gjetjen e rezervave të reja të gurit. Në të njëjtën kohë, kompanitë e Veselinovicit janë angazhuar edhe në projekte rrugore në Serbi, disa prej tyre me miratim të shtetit dhe në bashkëpunim me kompani kineze. Sipas raporteve financiare për vitin 2025 të analizuara nga Reli, kompanitë të lidhura me të kanë fituar rreth 9.8 milion euro. Autoritetet serbe dhe kompanitë e Veselinovicit nuk i janë përgjigjur pyetjeve të Relit se çfarë i kualifikon këto firma për këtë punë. Pyetja kryesore mbetet: si vazhdojnë kompanitë e një biznesmeni të sankcionuar nga SBA-ja dhe Britania e Madhe të përfitojnë nga projektet publike në Serbi?